Kalzimi është bërë po ju. Kalzimi është bërë. Tani kush del bi vendimin e gjykatës, po vetë diun. Ligji del ligji. Sa i çështë zyrë. Po na jep atë ligjin apo aq ku e ka? Ja, në një mendje, na jep ligjin apo. Atë na jep. Po na jep, po na lexo atë. Që është e shkruar. Ta shohim ne ne me sy. Po na jep. Na jep aty te telefoni. Kur e ke marr vendimin? Tek ligjet tuaja na jep ku e ke. Vendimin e kanë marr 2009. Mirë, atë ligjin që kreshi për prishje kur ke vendim gjykatë e panjerë. Jo, sero vetëm duhet isha aty. Jo, s'kam qenë unë sot tamam. Shiko, ti ndira atë vendimin që ka atje kur ke vendim gjykatë ne kemi të drejtë ta prishim. Panjerë. Sore komë shumë. Po le atë se atë terror na bën dot po. Jo, s'po të bën. Atë na jep. Ti na jep atë vendimin që thot kur ke vendim gjykatë unë kam të drejtë ta prish. Masa shmonto objekt. Mirë, mirë. Po vendimin duhet. Ora vendimin, ora pse kur u themi për vendimin ikni. Ti sa e vendimi që rëzon vendimin e gjykatës, ne jemi dakord. Jo. Juve jeni denoncuar në spas dje se kam qenë në Tiranë. Të gjithë kush ka qenë këtu janë me foto, të gjithë faktuar që nuk kanë sjell as prova, as jeni në spa, kam qenë prezant vet. Kam qenë vet në spa. Normali për gjeci. Ne kalojmë deri në spa. Sepse nuk keni vendim as zotri. Vjen shumë bukur vjen. Më na jep valla. Na je vendim. Të dumë. Po shiko, ai është kam mbaruar. Ma lejon gjyqi, ma jep. Prishje. Jo, ma jep atë që ja lejon gjyqi që del mbi gjykata. Jo, mos u bëkat. Më vjen ai të jetë vendimi që është vendim mbi vendimin e gjykatës. Na jep ta dinë ne. Ka jep ja të duam ne vendim, të vazhdojmë pas ligjit. Ne kemi fituar në vendim gjykate. Pse nuk njihet? Atë dëgjoj. Atë vendim e vjen po. Dhe ne vajtëm në gjykatë. Nuk merret parasysh se nuk është vendim i fundit. Shumë atë na jep. Ka mbaruar gjykimin zotri. I bëre vëllai. Biri shkallë të gjykimit. Prishë nuk ka mbaruar. Shkallë të gjykimit. Po të lutem. Po mirë, atë na jep neve që tani jemi ligji. Ni miliona na jep, na jep. Po do të thotë se jemi fik. Ne O dhe jetë të japim s'ke një frikë, për një ndere, për një pronë në tonë. Morën të ti, po pëse i sërëzana të pëse për shikën? Po jene, atë kërkojmë, na jep një atë që të tonë. Po na jep një vendimin, mor zotri, se nuk ke një vendimo. Atë, jemi drejtuar gjykatës në po, nuk është i formës prema gjykatë. Po vazhdojnë gjykimi. Ne jemi zbatu, zbatojmë atë vendimi dhe ikim. Gjykata merë vendimi më vonë. Po pra i bët prishjet. I bët prishjet. Se fiton, ikim burë punë, atë kesh. Keni bët prishjet. Po e ke marë, po e ke atë. Po mirë, si pas vendimit, ke të më lësh dhe 5 dit a fatë, mua me që kja arur, që të heke. Ke 2019, ke 2 vjet a fatë. Po e mos e o kam që në gjykë. Kur barë gjykimi, në... Pa i bjerë që ka të vendimin, kur kam baruar vendimin që ka të vendimin. Atë në jepni, atë zdoni ta jepni.